bal, po largohem me kaq mall. E të them një fjallë të dish, se njerëzia ketë se kish, jeta ime një ndërish. Nëse shpresa kështu ka ikur, brenda ditës krejt e fikur. Apo për një vetë e shuar, njësoj është e larguar. Gjithë që ka shohim, apo duket, andra brenda andrës shtuket. Në mes ditit lërë nga zali, shkrejt dalka për si mali. Dhe në dorë shtrëngoj lartë, ca grimë ca rare tartë. Por si shkasin, si tentojnë, për sëri në të të shkujnë. Bajin tim, së është të gjojnë. Zatë, pse nga dora ato bjen, edhe se kishtat më bjen. Një krusht rëre kisha të shirë, ja vjedh dalkës së pa më shirë. Gjithë që ka shojim, apo duket, andër, që në andër shtuket.